Mese në me që nuk po marrim shumë detaj mbi përmbajtjen e këtij programi. Jo, Çfarë do jenë vendimet e tjera të konventës? Përveç miratimit të programit politik dhe le të themi të strukturave që deri tani të paktën juridikisht jeni ende të paçertifikuar si gjykata. Jo, po me statut Zoti Meta është kryetar në detyrë deri në po kryetar konventa në datën 29 do të jetë fokusuar në tre çështje themelore, pra sigurisht miratimi i programit politik, i cili do të bëhet dhe publik, do të miratohen dhe ndryshime statutore për cilat ju folët, dhe sigurisht që do të shpallen dhe do të votohen edhe antarët e komitetit drejtues të Partisë së Lirisë, dhe sigurisht do të bëhet zgjedhja e kryetarit të Partisë së Lirisë, sepse ju me të drejtë e thatë pra që aktualisht të gjithë drejtuesit jemi të përkohshëm të mandatuar nga komiteti organizativ i cili doli nga konventa e thirrur në datën 25 prill, konventa e cila vendosi dhe caktoi dhe emrin e partisë. Të gjitha strukturat do t'i nënshtrohen në votimin e konventës. Sigurisht nga kjo konvent do të dalë kryesia, sepse deri tani Partia e Lirisë nuk ka një organ të kryesisë, domethënë, sigurisht do të dalin dhe emrat e anëtarëve, do të themelohet edhe antarët e komitetit të përgjithshëm drejtues të kësaj force periodike, sigurisht do të kemi hapur garën dhe për kryetarin e Partisë së Lirisë, garë e cila mbyllet në datën 24, pra çdo antar aktual i Partisë së Lirisë, i cili mendon ka një program për të marrë që mund të sfidojë Ilir Meta. Që mund të sfidojë Ilir Meta, sigurisht. A ka deri tani ndonjë kandidat? Në dinin time Ende jo, po sigurisht i gara është hapur. Pra kushdo mund të kandidoj, ne jemi një parti hapur, një parti e cila sigurisht e stimulojmë garën e brëndshme, sepse pikërisht janë këto parimet cilat ndajem nga mazhoranta e cila, si kundur ju e dini, e ka zhdukur garën e brëndshme prej vitesh tashmë. Kështu që ne mi presim kandidaturat, kushdo që mendon ka dhe pak ditëkohë. Ka dhe pak ditëkohë për të sfiduar Ilir Metën për kryetarin e Partisë së Lirisë, e cila do të zhvillohet sigurisht në datën 29.